O rroll, kur s'e ke çu në njerëz, kur s'e ke çu në njerëz kështu privat? Ja ka çu, ja ka Ku, qirë. jo, ku kom besim këtë unë, re? Kur? Po kështu në TikTok kur gjuje Luana gjë thoshte në njëra ua rolli. Dëgjoj këtë, unë asë herë s'kom gjujt Luana ke femnët. Ta thuare, po ku te Kozafu? Asë herë. Ke gjujt, ke gjujt. Edhe ose. këtë kena mangut. Ke Jo, gjujta po për te femra, femrat si asë se e ki herë shiro, po leje ato. Po S'kom qa, gjujt si ke gjak pa, në për femnën. a si ke pas qefa qa? Po si gjuje të nëse hën keq ajo punë. O Rod, Urdhra, ma e manë se qa ka me bon shkjo. ku ka me shku? Ka gjujt ka albasita, thot ky. Asë herë. A mirë me i herë, pa dashje. I ka i gishti. Po, Jo, s'kom gjujt. Ma e manë, Ke gjujt e të gjia. Ta tham një prit sekundë. një sekundë, Olc, prit. Ma e manë, ka që të më Rod? Për ku o zio? Ku e ke fillu gjujtjen ti e Landin TikTok? Ja, po e fillovi për lart ke shko për Ke poshtë. kozi. Po ç'ne te Kozaku? Ta she është me preferencë, e kupton? Po pra po ç'ne, po the, jo ç'ne pse s'ka në gjë koze, them çat çat pëlqeu, çat shtyu, ça. Thjesht, Po, më pëlqente si tip, si bande, si folte. Po tash ja të pëlqen më? Se dy qina se pra Kozaku ka qenë njëshe për mu deri për herë njësh. Është çuni i mirë kozi me rom shtëpi. E dene, I që brekët lando, qi motrën. ma ti Kozak se nështë 3 milion euro e heq, për më pak jo. A i heq brek për 1 milion? Unë thonë që ke 72 që Të ke bëni me emra shku. aty s'ka Për gjë. i milioni Ti e për të shumë, unë Rod. qi motrën, Ha? e të pa brek në Po ke. s'lanë Për këto zotin- të falë, apo. Po nuk lër, një ka 72 si me mendimin tim. Ndoshta ka bëj unë them një ka 72. Mos e do thoni si mos lozin sikur tham unë, po unë them një ka 72 si kam raport. O Ka Grec, baj me baj. Ha, tjell. Bajin se pranoj. ha Hec, hec, zio. hec, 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 sipër, hec, sipër. E Ma e pra, dorën që aty, o Grec, ma e dorën që aty. Këtu e kam unë. po, Sa të thej çat të. Ta numri do me kap sellin zio. Se e shoh këtu se është 50 kështu para. Fute, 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 futi pejs. I që brekët o lando. Ja, po kështu s'ban Mërkoz. Ajo kur e çimet për plas më zio si për këtë dy shina s'pa takat me e thy, nuk e thy, nuk e la. Por nuk shkoj 190, ajo vetëm poshtë dhe shkoj. Do e që brekët landi, po shkoj 190. Ai çat A thu? Po the 188 pikja poshtë e ki. E ke pa brek o Rudo, shumë shpejt landin. Inshallah. Inshallah shkon zhiva jo Landi, ç'pun ka me Landi. Le, o Grec, le, le rahat. I që brekët landi. Sa shko ora 6, ta hapët e merkato. Shko të lek, o Grec. Ta hapët e merkato ora 6. Si? Unë dhe nis një, mos u mërzisni. Vazhdo, lando, vazhdo. Veç mos u vono Lan. 2 minuta e pi. Okej. E 5 hajde këtu se në 5 fix. Hec, shif, sharop. E, ma çat të. Do ta pesh mos e rradhë me të shifsha. Sta shkë për 3 minuta ka e. Po zbrite poshtë oj familje qire, hec. Sot ja pranu pra që ato 88. E pranon, o. Po do pranoj se do i qihet motra tash, si s'do pranoje. Edhe si për s'ka ta vata jetë më shku. Ec moj byth qire. Fike komplet qirit, hec, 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 hec. Sa ta vjetë. Hec edhe pak, I ka 2 minuta që do duhet jo. hec edhe pak. Hec edhe pak. Ma të kushë që do të ishte fiks. Bravo, bravo. Hec edhe i çik, hec, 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 ule, ule, ule. Bukur, edhe pak, edhe pak, O, Zot. edhe pak, edhe pak, edhe pak. Është Mos e myll, o Grec, mos e myll. No. Le aty 30 bëje shef. No. Lere, o Gret, zgjoj njëherë Aleksin se. Po po e ngjoj, s'po e mbyll më valla. E kanë synimin për poshtë, vëlla. Jemi fut me lot të madh. Qa pidh motre. A po prit edhe orën o zi, fiks. E shof, e shof, pale qa ka me bon qitë orë. Qitë minutin e fundit. Ti qa merkati, qa gjënë. Këtë orë do haj karin do iki për poshtë. Allah, më vles, po janë të ora që do të më i vinë. Ja, që tash një minutë grec, kjo s'dihet se ka hik, mi shiro. Për poshtë, zio, për poshtë, e man me të kuqe, a fut për të kuqe, pikjat, ma. Bravo. Hyja. Jepe me të shtyme më të vdek të Po ta thysh tash ish çim motën, thyj. Ore, theu, qa po ta thy? Po ta thy O, për dytë grec, se... është një minutë. O një minutë ndre ora për kresës. Ore, ndroj ora, ja po e ke tash i na. Ec, buçi. E shumë ka gjetë mu me këto njerëz. Ti qa mi thonë. Në orën 5, o Grec. O, po, po. Ai ta kishte të thyj para të shqipsha, motër. Motrën të qifsha. Ai s'po është më të shqipsha. A e shef se e ngjiti si për sa. Prit, prit. Ec, ec. Duhet ta thej më të. A, qifsha, rot. Tash të pas. S'ka ta katërët. Se ul poshtë e mon ashtu zinë. Ka, jo. Prit, prit pak. Ec, ec. Bravo. Prit pak. Po je, prit pak. Thyj. E ke të Ti e sodri aty më ja shqipsha, motër. E, thyj, shqipsha, ose s'ki minuta të tash të ish. Shtyje 86, shtyje 86, shqipsha, motër. Ti me 86. No, mos ma tërhiq mrapsh, moj kurv. Shtyje 86 me ta shqipsha, kur më thyja. Ja, s'ka ta katërët. Po shife t'ja myllin pra me fitesë, me që s'ka ta ka të gjëna. Prit mos e mbyll më Jo, jo. se ko. Jo, jo, mos e mshek. S'ka gjë, Të le të të komentin e dur në ajo për t'ja fut. Inshallah për poshtë ja shifsha motrën. E sa të e punu. Jepi! Thyje me poshtë. Jepi, mor qifsha, rot! Thyje të shifsha. E tresha, Alex. Hajde, hajde. Jepi, mor qi... Mshilja 200 o grec. Në qyre e shpejt, më Grec? Po e mshela me 220, na falni. Ja, ja, 200 euro. Se si dihet rëpta, a thoni i kë minut. E mela me, e mshela me Që, 220, që, na që, falni. që, kurva. Se ka thyj o zio. A, ka këshive që tash flak të poshtë e keni. Nuk e ka thy, këtu është 87 e ca. A 86, o grec. Jo, jo, këtu Jo, këtu jo, është jo, thy. jo, jo. Dhe pas këtë problem pak këtë shivën 84 këtu. O grupi, jeni të më gjuhi që ajo, ju që jeni në Telegram, ju shkruj tani Nuk po të e pranua zi, Mesazh. është sa kurva. E shof mërzie, si se shof. 800 euro jena plus. Prit një prit çto se kjo është e keqër, nuk po të e pranu. Do ta kishte thy me atë lloj që shka bë kjo deri tash. Motor shimja. Shifsha motor. Mirë që jam shelem, ë? Po për sonin s'është e Po, keqe, fiks, s'po ke po s'po ja tamam. pranon. S'po ja pranohet. se. Erdhi Albani me 17 plus do thoj tash. 23. 17 do thoj, shife. Hapre me të morë likviditet, inshallah e ul prapë motor shimja. Sot e pas takotin e tu me e thy për poshtë. Komento Alban. Ja, Ah, ti jam akoma. Okej. Hajde inshallah Zoti ti shtoft. Pse doli tabela më ja qifsha tabelën? Sa herë vjen Albani del tabela, si ka mundësi? Po një lojë njerëz. O çuna, nuk bëhet like me shtyp ekranin gjitha ne, veç tu ku është Aleksi. Po Zio, bëhu sekondë masa të bëjnë çik like që të rrëzojnë tabelën, një sekondë vetëm. Më veç klikojnë të boksi Alexi. Po pra. Bëhu sekondë madhe Zio, do na mbyllësh live-in pastaj erë burr. E madhe. Jo vlla, jo. Ke lujt që tre dit me Grecën. E s'kam pas qa me të bo, se kam humën e vet. Kurse sot s'ja kam lanë Grecës timonin dorë, e kam kap vet. Që si qesh rolli, po rolli si mos qesh. Jo, po, është i koment të thot Ruli, bë, bë pak like e thot mos rrisi Al Pacino. Po ta kari. Dhe Al Pacino dhe qa është me mua, dhe ma i madh Al Pacino. Po shaj? Se nuk erë mesazh, s'di pse u fshin, ja u shkrujta. Ju të grupit. Për i të roli për poshtë. Kjo sa të vinkën 90 i futën për poshtë. Qa thua? 90-a, 90-a, a, u shkje si për të ti? Po, po të E, vinkën e ke- 90 të she kjo. Po, të Ke vi fa tani. strategjie, ke? Se të ja pranova, po të shira. Rolli. Se mos të ri, se të ja pranova. Rolli, Po, 0505 të dua. që do me thonë? Po Grecë, Ha Zio. e peku e kena mshel. Pash, Ja pranova, zio, se pranova. 87 39. Do të ja pranova më tërshime. Po se 87 pranoj poshtë, se hera e dytë se pranosh aty poshtë, e treta. Prit, një, Tregoja o si quhet ky programi, Grecë. 6, 7, 8, Bëjmë pak pushim. e teta. Si ta shkarkojnë? Po, Grecë. Është e teta herë që se pranohet zio poshtë, që vjen. O çuna, shkoni në Instagram. Shkoni këtu në Instagram edhe futuni te Instagrami i Aleksit. Alex Visha viz poshtë një ky me 236.000 follow. Do shtypni këtë linkun këtu te profili i Aleksit. Do shtypni tre pikat këtu lart, shikoni, a i shikoni tre pikat këtu? Do shtypni këto tre pikat. Do ju hapet kjo. Te kjo do shtypni këtë të parën. Nga e para do futeni direkt në Telegram. Do shtypësh këtu hyr në Telegram. Hyr në Telegram. Ju që e Pa i keni Telegram, pëlqen termostata, ku është? o kozaki sekondë zemra. Ju që e keni Telegramin, do ju dali join channel. Edhe ju që nuk e keni, shkarkoni Telegramin dhe shtypni join channel. Kur të futesh te join channel do ju çoj te ky. Do ju fusi këtu. Këtu në fund fare të këtij mesazhi, te mesazhi i fundit do shtypni këtë visha support, edhe këtu do kontaktoni me supportin, do i shkruani përshëndetje, ju përgjigjet supporti, thuj du të regjistrohem, si t'ja bëj, si të lidhem, edhe ju tregojnë këta hap mas hapi se si duhesh me futë, çfarë duhet me bë. Gjitha procedurat. Futeni mbas tu, pastaj regjistroni te grupi VIP, atje prisin sinjalet e altës, gjitha sinjalet. Ju që doni me lujt me sinjale, me bë lek, me pasi pune, me pa me marr rrogë mujore 3-4 mijë apo 5 mijë apo me marr 50, 100 apo 200 euro dita. Kurse ju që doni me lujt kështu si po lujmë ne bixhoz, hajdeni ndar këtu te ne na shifni, luni bixhoz. Kush do me lujt me sinjale, keni aty Aldo jep gati minimalisht 24 sinjale në muaj, edhe mund të gaboj maksimalisht 4 sinjale, maksimal që mund të gaboj. Nga 24, 20, 22 i keni të sakta. Po flas minimalisht, ë? Ha, 86. Urut, Mbajti 85, Alex. Ca që është të hynje. Në të thënon të ca që është të hynjun. A që ja, motë, se i po. Por Allah që është të hynjë të thënon të Pastaj 69. 86 në. Po nuk e ka thy orë, o i penal që aty që është. Shife si e ka linjën, shife sa herë ka provu të vi poshtë, aty nuk vjen. Shkën të të dy kamerarët, veç të ndek shumë. Ore ndoshta do e pi mërzi, jo, po e sheh se sot e pranu shtat Tatu për mamaj, moment. shi, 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 shi. Ore, ra. Tatu mamaj të Ore atë të dy ai do pi 72. Ka për ta ndajtë të çuna. 72. Si menon ti roll? Po është të vi. Ra Ha, poshtë. kozak, si je, o kozak. Ra poshtë. S'ke që më do marrë. ra. Lonçëm, Regjistrohesh lonçëm. me pasaportë angleze, o vlla, sa botnore, mos ngjoj njerëz sa thojnë. Në ude me mos bo me shumë. Sa më duhesh të i krash o xio. E uli, E, 83, 82 Alex. e uli, e uli, s'ka mo. Si je o kozak? Tash e thena atë poshtë, ko kështu, që i ku ta më drejtë të lëpin. Shtet, ju që thotë, ju që thatë Edhe për se sipër bëj. sipër. Jo, je në rregull ti Alex. Ju që thatë të sipër sipër. Shnet. Shnet. O çuna, bëni pak like, por burr na hiqni këtë tabelë. O Zio, bëu i sekondë madh. Y, 81, 80. O, qa- Po, Ashe. ti shtatë, ti ju shiko më shumë. Rolli ka gojën hel, po tha rolli poshtë poshtë. Por E në sonde mi dho hall ka ne gjithmonë poshtë sot. Vetëm një herë ka shku sipër. Po, po. Të gre hiq sipër? Po shkoi 218 sa që 218. O roll, e ke gabim se kur filloi kur u hap arkata ka qenë 4150, Po qoe sipër, më orë rol, orë rol, Dhe qa shi- i të po. 4150 u hap arkata, tash je 4180. Si pas ka ik poshtë ajo sot. Po i, i herë më Një shkoi. roli to, o I gre. Si herë herë, shkoi je- 218. Si herë je 30 numra lart markatës, që kur e hap deri tash. Po nga fillimi. Të me gre, të me gre shonit më zort, unë s'të kuptoj. Marketi se thash markata. Jo pazari, i Milotit. O Grec, Ha, sa 84? po. Të morë likuiditet. Ti është më ra poshtë pingul. Me kokë? Po shtu pat fushën e o Grec për mu hap ato kur i ven o Grec. Qia motrën o Grec, shtu po u fikëm fikme, shtypja një mos. Përsell. Mas shqipshe. Prit e prit hypë sipër për. Prit se ka një minut ka mundësi edhe më të rrejë sipër. Minutin e parë. Ma qa thua Tiranë, sa ma në lerahat. Aja thjesht ka marrë likuiditet. A më gju njerëzit të s'lu asnjëherë. Duhet me lujt me menën tatë vet. Jo, me në tatë e vari leshën, ta shohësh pak a shumë për po. Aleksi ja di krejt ato, u i ka stopat e Po. gjonat. Jo, në sonde të ziun kom njek më shumë. Ti dhe o, o, o Tiranës, qa bone, mirë? O Tiranës, ha me? Ha me Lila, mirë, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, O Tiranës, qa bone? Will recover your loss and you are loss and losses powerful scalping strategy available. O fenomen, po i ka burr për leje, mo burr për... Link Tash in për bio. siguri pret. Jo, ajo është gjëja më e mirë o Tiranës. Se ato e dim ne, ajo e thej zonën, tani e Po e dim ne qetë, që të sa tërheq, për me marrë tërheqje, ka për t'ja fut në i zhivsh, tash mja shi ato motrë me raqë ato të 70-ta. Si shumë shpejt të për dyshi Aldës. Ne të bazona ke Aldo pak, o plak. Ha mo Tiranës. Pa leje mo burr mos nal një njëre një shishe. O e ke ke 72 që edhe më hec. Po shtajni të thanë më burr kap të për dyshin Aldo, po lenja më burr se i qitë robtu. Nuk flen gjumë këta thot kjo. Kusho? Kozak, Po nuk po flen, plak, Kozaku ka hyrë për sipër. Kozaku do me kthy zhivën për sipër me zor, o plak, sa prej Allijas. Kujton se i thot zhivës, hajde, hajde në Allijas. Nuk njef kjo Allijasin, që zgupti kjo. Ajo niset për Allias, Dhe, Kozaku e a, mbyll. a thuhet Zio se njohin në në Iran Allijasin e këto në Amerikë? O zemër, ja ku e ke. Unë desha me të bo mu fut të 85, o zemër. Po leje o vlla, po të futni frikën o burrë edhe juve si ju njof, ju më naloni. O plak, shkjo e keni prapë për poshtër. Po s'ma ma se shia rob, kur desha me hy unë, që atë rrezikojnë 79, u desha me hy në 84, 85. Pse të rrezikoj mo? Ka i mpjell, kjo shkon 70, shnet. Maro punë. Futu me një e jam të fut mas një plak rob të shtëpisë. Bravo Tiranës. Fol edhe ti se edhe ty të pa mangut pa ata. Shkruju o Dardan, se nështë janë të fol me suportin, shkruju o Dardan, suporti zgjut janë. Shkruju vlla. Se është të fol me dika, i kam shkrujt, po shkruj prap Dardan. Pa lek janë sinjalet të plak, po ne e kena rregull që mos me pas ofendime e sene. Sa varikarin një Shqipëria digjet këto varikarin, çka morët kari. Po ti mor kar, nuk je atje te zjarri, po je këtu do na pa ne? A kari? A si je te zjarri ti? Ka hallë është pa të njerëz të ti Shqipëria digjet kjo e jo. O Gret, sa lek kena, sa jena plus unë do vllajin? 800. Sa? 800. Një fjalë më shumë për se fituan sonë. Po. Ja ke ngul frikën se unë do të ziroli. Po, E Ta di o dish Gret o, që o Lan, ta dish ne do ishim 3500, pavarësisht se ju harxhova 2700 në kushtit. po Pa pa se dashur. nuk pate internet. Në krah tjetër e kur s'kishte internet ja, shifsha motër më në krah të minutë. A, të kishte marrë aty për poshtë. Aty ishin futallina o Grec. Po, mafia, të kishte marrë për Ti poshtë. ishte fut me tre agreca, si ishte djege, ishte na lodh tu kap lek prap për poshtë, tu bazu na xhiven Tifo, poshtë. o qa bëri Aleksa jam bërë. O, qa e beri? 72, Jo, jo, mo. este zberi, zberi gjermafje, po ta... U futa e 80. Morracak, O, tash nuk është morracak. Është Aldo ai, e ka emrin legjenda e Shqipërisë, o mafje. E kam merak o të shtëpisë, me marr ajkën e nuk marr mutin me veti, po marr ajkën. 63 E 63 se di, po. Aleksi e tha, Veç unë 70 e ca. Veç unë s'kam pas me vëtë marketin kontrat, krejt kam pas me 72, jo, mafia e ke, ka hapën garanci. A, Rud? Unë thamë një ka 72, që të shkoj pa ma poshtë, po një 72. O, Rut, kam e kap të pëtreshin, ore, 1000 pips. Ore, po, po tham, unë me atë time që tash pi O, kam e kap Aldo sot të pëtreshin, 1000 pips, ore. Bla me ytë Tiranë që, qa ti bëj? Me kap një 110 pips tu, si pidh sa me. Nuk më la. Po, herë ti po ngjove gjithë muaj tjetrin Ato më burr po tall karin, më burr po më rop shtëpie. Po Alex, pse si pret sinjalet e Aldës po los pa lidhje? A di si më duket sinjalet e Aldës? Pa adrenalin, Pa nisë, adrenalin, hiç. Rop mi ka kush lek borxh pra. Të djeg edhe Aldo, të djeg, se nuk është Aldo Donald Trump. Unë i kam pas dalë 3 muaj Aldës kundra, opet sama. Tu e testu Aleksi. A, e di grupi, e di. E, po. Grupi krejt u futshit me sinjal të Aldës, u ja futsha kundra, ja u qosha grupit, theshin to, shaj të bo, zio. Du me provu temën. E di, në 2 milion testim, por, po, po, e krijova besimin tem. 2 milion testim. Edhe sot foli për ta. Se hum jam bot fort mu. Po më them no. Do shkoj shumë poshtë deri ke 4223 ishi. Do shkoj shumë poshtë. Shif, shif. Koment shumë i bukur. Ja motrën qa njerëz. Ktheje telefonin ka tjetër, se shkon poshtë, 223. Ja. Ai u tash më kalli më. E u tash. E kupton, do shkoj shumë poshtë. Që ka vajzë, ishalla s'është biondo, mik. Në koment që ka bo biondi një. Kush është në grup të Zios? Qëni dorën, kush jeni, bra? As nuk do të dorë? Ja ku i keni, shto si janë, shtu vesh mafia s'është me ne. E ti mafia je në kohë për të qonë. O Rolli, po çoje dorën o Roll. Më të thesh, e ti mafia. Në banjo. Roll, çoje dorën o Roll. Qa? Ja, shto si janë me dorë. Ngrije këtë- dorën. Pse? Ngrije dorën nëse je në grup me ne vëlla. I kam, Ah. jo. Nuk pen gjoje, më fal. Ka gjërë jo, po që ta di njerëzit se Po, s'besojnë. po, no- po normalër? Ku ka me qenë? unë? Po çaj, çam tha e muzë dje se nuk je po zako hiç për aty lokalit, ë? Se kuptova. Çam the që nuk do të kë pjesë Kozako s'ka ka lokali më. Po, ju thash ju, po, po Kozako jo. A pra? E ke hesh Në lojë për vetëm në Kozakun, jo. Po, shumë ka thonë. Di kështu po. Jo, po, ashtu tha, e tha vetë. Sa vite ja rreth shtëpie ti o Lan? Po tash me shkallën e parë duhet të jem deri në 2032-shin, të shohim apelin që do bëjmë shtator. Po çfarë 32 që po vlla se ti 7 vjet të ri do t'japin. O, më bo më raja, do bëj festën. Jo, se thash që kur dalësh ti të vi ta bëj marton, ta bëj Sa dasmën dhe vjet kanë lokali thënë jot. o o o Lan, sa vjet kanë thënë? Në 2032-shin o fine pena. Sa e bi? Ti llogarit 4 6 6 e gjys. 7 po. Gati. Do ta ulim prap 5. A, më, më bo me më ulë të mu ja fut, të dal pri vit Po dal jashtë. 17 si do dhe marrë punë, shnet. Qa do E, bësh po, kur po. dole jashtë Lan? Është pak problem se prokurori është apelu e si më Po. apeluan. Jetë kush doj se të tulet O Lan, po dole na na arrest shpejt, qa do bësh? O, se di mo në vetë ku, ku të dal si të tërbu më të sa të hodhe e komën ke shkallë. A do Aty shkoj shesësh ku ma, shkoj pa a do drejtë. shesësh, a do shesësh drogë ma? Por, Po, tash e, se di. Sergio, mos u dorëzo. A si herë? Hajde Po ta mushi, kapën do bësh hajde ta mush. 25 vjet prapa, s'bo Hajde ta shumë. mush, hajde ta mushi. Reklam, që shi thohet anglisht, mor? Anglisht, marketing. Commercial, commercial, Commercial. commercial, marketing, ads, si për në të ka shumë Ads. Atë. Pse apo fut Lani për reklama o xio? advertisement, po. Jam të fol me do të huj, lojtar të botës, që do të mi bëjnë reklam. Po jam t'i lanë për më shtator në tetor. Për trading, e? Po, po, do i futi krejt, në një në Brazil, një në Kurdistan, një në Irak. Fut të Landin Kavaj. Krejt më të fortit e lojtar të TikTokut më të fortit do të ma hedhin për një ditë. Bum, do e bëj bum. Landin Kavaj. Që më së mira mo me ato budalliqe dhe unë. Me kë budalliqe, po ku rri doti pa shi drogo o qyq. Garmian, much love, bro. Jam të e di, thotë se Nazari, a, fi, a të fjeta jo? Po po, Olsi ti ka shkuar tash. A e ka lënë hapa mbyll? E ka mbyll zërin, zhivën hap aty. Olsi do t'ja bëjmë kështu në me rob shtëpi na nesër do të më marrë 35 euro nata se ka bërë si hotel hy këtu fle gjumë. Në hotel i boni e për dy net. Qa, 79 të Greca? 79. Po, 79. O Gëzak, Të fjeta dhe kus. i ka lanë hapen ai. E nesër kur qohen gjetë. Ku zoku ti ka ardhë Gmaili. O Grec, Ha, në 80 o Grec. mhm. Kjo arsye me hypsi për S'ka pse. As hynë atë 89, o moja shifsh. Hec, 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 hec. Është minuta e parë. Plus jena o 57 orëpt. O Grec. A, ba, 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 kam qef ta kap 81, 82, orja shifsh. 81 e ka punët të tash direkt. I rri gati, unë. Po, se kjo këtu është 50 para. Po t'ja shia rob të Grec që është tash, më na rruje kare. Është 79 i sekond. Po, Si shkoj. thu, da? Po, Ishte 79. Ja nesër. Po e kapa 80, 81 me që kishe fiksim. Ah. Le e varika. O qëra natën, inshallah fitoni gjithë. I ke rrugë natën. Natën rrët. Shkova 15-ën, thot bani. Bravo. Sa bukur ja thot. Bravo. Lala bani thot hyrë pak që shkosh të vajta prap. Ose vët live sa sy një keq. Shtash s'më pëlqen më. Si më pëlqej jo. Se ka 2 minuta, e na ma zhivën me jeshile, veç ku ta shohësh 88 prap. S'du ta njek bajnë, kërkun. Këtë javë më pëlqe vetë sejllin. Ja Alban. Hajde me kë 75 të paktën. Pse qa ke lujtje? Ja me vetëm një, një më futun kë 79 të përpusht. Bravo. Ja, ku e pas ke kapti? 79 do. Po. Luaj herë si trim qia ropt e mos e myll pa ba 10. Ah, Ku t'ja 7 sa për poshtë gretë. 7. Kam fut 8 zio, ta myll një. Jo. O Atlas 039, mësoj jo nesër, apo nëse duhet. Ta zënë. Fara të boni kjo zi, fare. Këtë shisha fisi. Pala pash.